Banorë edhe për gjithë publikun. Sot, edhe pse ka patur të vështirë fizikisht të vijë nga Tirana në Prishtinë, ajo ka dashur të jetë për të mbështetur vajzën e saj Hygertën. Në shtëpinë e Big Brother po futet nëna e Hygertës. Wow! Ku është? Shohim Klodin, që si një gentleman po del ta presi. Si je? A je mirë? A erdhi shtie? A je mirë? Si a kaloni? Mirë, po jo. Përshëndetje, mama Po që Rina. bërë më si batë, mami. Si je? A je mirë? Ai që pleqëri. Mirë se erdhe, jo. Nina, si je? Mirë, Si jeni A ju? mujte, a dove? E, po që të bëjmë ne Si je, je mirë? Je mirë? si jeti? Mirë se erdhe. Shtylla e shpishti. Hajde. Shtylla. Shtylla. Bam. Pak e vogël për me kanë shtyllë, veç hajt. Do më të boj.